Gjatë monologut, unë bërë një lapsus, do të thoja skena politike italiane, dhe skena politike shqiptare, dhe kuptohet. Mirë dhere, unë e filloj me këtë saksim, sepse e kapa me vërnes. Tani, mua më ka ardhë në studio, Romeo Gurakuqi, shumë në mderit që jeni këtu. Falem dherit për stese. Me Romeo në derit dhe një para se të ndizeshin kamrat për bërë një biset në tyres akademike, bëm fliste për një libër në vetë, mbi periodën 39-26, mbi luftën e dy botërore, dhe dërni do jetë që ke mundim shumë transicioni nga kjo biset e këbiseta që duham të bëjmë ne lidhur me situatën e sot me politike në Shqipëri. Dhe unë përfiloj me pyetjen e madhe, me pyetjen e fort. Nëse mund më përshkruani ju situatën politike në Shqipëri me pak fjalë, nëse mund bëni një, si që quen Amerikan, state of the nation, me cilë e situata? Është në fakt situata një veni me sistem demokratik të dështuar, për shkak të mos kryrës e një numëri reformash të domosdoshme, që kanë bajnë me korrigjimin e sistemit kushtetues. Ju folet pak më përpara për sistemin politik italian. Ne jemi në rrethanat e një republike parlamentare të fragmentarizuar, në cilën nuk kemi arbitra. Arbitra të cilët merren me korrigjimin e konflikteve. Çka kupton me fragmentarizuar? Po nënkuptoj që partitë politike kanë një rol të jashtëzakonshëm në jetën politike të vendit, menaxhojnë jo vetëm jetën parlamentare dhe legjislacionin. Por deri tani, deri para kryerjes së reformës në drejtësi, kanë menaxhuar edhe sistemin e drejtësisë, e kanë kontrolluar. Dhe duke qenë parti politike të cilat kanë, pavarësisht se jemi një sistem demokratik, në organizimin e brëndshme të tyre, ato nuk kanë qenë dhe vazhdojnë të mos qenë parti të mirë fillta demokratike përsa i përket organizimit, përsa i përket procesit të vendim marjes, janë në partit kontroluar në formë piramidale. Përgjithsisht, vendimarja politike, legislative, ekzekutive, financiare, në fund fare edhe aspekti i vendimarrjes mi pushtetin e tretë, është kontroluar nga kryetarët e partive. Edhe, sidomos, ai ndryshim kushtetues që ka ndodhur në vitin 2008, në Mosgabohem, e ka kontroluar gjithnjë më shumë këtë jetë politike nga këto tre parti, sot mund të themi që janë bërë gati 4 parti, jemi në prag të lindjes së një partie të katërt, dhe këtë sistem në një vend i cili është vend antar i NATO-s, vend kandidat për të hyrë në Bashkimin Evropian, partnerët tanë ndërkombëtar nuk e pranojnë kësisoj, sikurse është ndërtuar, dhe janë duke bërë përpjekje serioze për ta ndryshuar sistemin. Mirë po, bame e pa me kujdes, shumë pak gjëra kanë ndryshuar. Është tentuar në një farmase me sukses, por suksesi është i ndërprerë në fushën e sistemit të drejtësisë, por ndryshimet kushtetuese për të balancuar dhe për ta vendosur në dy balanca sistemin, si kurse ndodhë në rasin e Italisë, ku ka një president me fuqi monokratike në zgjidhjen e krizave, të cilat Shqipëria i ka kaluar rendom, i ka kaluar Italia, po ka pasur një negociator me fuqi kushtetuese që ka negociuar me disë partive politike për zgjidhur krizat, ne ende nuk e kemi kryuar dot. Sepse nuk po pretendoj pastaj për modelet që ka kryuar Slovenia, Rumania, e fare për modelin francez ku presidenti ka fuqi të mjaftushme për të zgjidhur konfliktet e brëndshme të krijuara nga partitë politike. Duke qenë se ju merrni edhe me histori, edhe fjala vjen merresh me luftën e dy botërore, nuk është se ke shkuar thellë në histori, je këtu afër. Jam marr me shekullin 20. Praktikisht me fillimin e rilindjes edhe të independencës, së parë dhe dytë. Kjo më dimor më ta bëj pyetjen, Abdon, o mirë akoma. Ju duke bërë leximet tuaja, duke bërë studimet tuaja, ndoshta duke arritë edhe në përfundimet, ju mund të keni arritë.
keni krijuar një lloj ideje të caktuar mbi shoqërinë shqiptare, mbi kombin shqiptar, mbi evolucionin e tij në histori, mbi limitet e këtij kombi e kësaj shoqërie. Kjo që po ndodh sot. Në fjalë, është në përputhje me konstantën historike, më thënë, ti je i befasuar nga ato gjëra që ndodhin sot, apo thua, më sa na kanë hije, janë gjëra që, domthonë, kjo është shoqëria, kjo ka qenë. Në fakt, kjo që ndodh sot është shumë më rëndë se sa fenomenet e ngjashme që kanë ndodhur në periudhat para rënë, se kam parasysh periudhën e demokracisë së parë shqiptare të viteve 20-24, kur ka pasur edhe ballafaqime armatosura midis palëve politike, por duke qenë se jemi në shekullin e 21, jemi në ato kundita në, le të themi, në skakerën ndërkombëtare me një pozicion të përcaktuar krejtësisht qartë, vend i NATO-s, domethënë do duhet ishim vend i sigurt, edhe nuk kemi një vend i sigurt. Më të thënë drejtën, jam i surprizuar deri një farmase në kuptimin që partitë politike kanë treguar papërgjegjshmëri maksimale në ndërtimin e një strategjie të transformimit të shtetit monist në fillim të vitit 90 në një shtet të mirëfillt demokratik që funksionon të paktën në standardet që ka Kosova ose Malizi në aspektin e funksionimit të sistemit parlamentar të demokracisë së brendshme, të midis të partive politike, por edhe të demokracisë parlamentare dhe të respektimit të rregullave parlamentare. Këtu nuk respektohen rregullat parlamentare. Këtu nuk respektohet shteti i drejtës. Këtu është një vend me një korrupsion masiv ku le të themi 4 familje dhe 10 të tjera të oligarkëve kontrollojnë gjithë jetën e vendit dhe vetëm ato të cilët janë të vendosur në shërbim të këtyre kësaj katërshe plus 10 mund bajnë hajër në këtë vend. Të tjerët, shoqëria jonë, fëmijët tanë, e kanë shumë të vështirë të ecin përpara bazuar në vlerat e punës së tyre dhe në qetësinë e jetës në një vend të normalizuar dhe demokratizuar. Pra këtu nuk pat liderët e partive politike nuk ndërtuan dot një strategji të transformimit të Shqipërisë. Ato kanë ndërtuar krejt mirë taktika të përkohshme, sikur se janë taktika që përdoren në së fundmi në politikën shqiptare djathtas dhe majtas, por që kanë të bëjnë me momentin, shqyrtimin e momentit të pozicioneve, karshi faktoreve dhe karshi shahut që luhet në politikë, që është përkundër interesave publike në fakt. Vetëm se ne nuk e di nëse do bini dakord me mua. Ne duke qenë se jemi pjesë e kësaj loje që po luhet sot, po quaj loje, e situatës sot me politike. Ne nuk kemi distancën e durr për ta parë. Po ndonjëherë mendoj që kjo është në përputhje, prandaj e bëra edhe pyetjen. Kjo është në përputhje me çfarë ne kemi qenë në histori, edhe Ballkani kështu është, sepse në kohën që ne bënim revolucion atë përplasjen së cilës ju referuat, me dizë zogut. Është shumë më rëndë se sa ka qenë përpara, sepse po ne prodhuam me Rozhë, ishte një tejkalim i modelit. Ai është një tejkalim tjetër, domethënë, por Shqipëria e viteve 20, 30, 40, pavarësisht konflikteve që ka kaluar, pavarësisht edhe pushtimeve, ka pasur një hierarki të aftësive administrative, të aftësive intelektuale, që shoqëria përgjithsisht i ka respektuar. Ajo klasë politike i ka respektuar. Ka respektuar një kod të balancave, krahinore dhe religjioze në vënd, të cilën, dhe më thonë, ato kanë kishin ndërtuar dhe statutet e brëndshme, të pashkrume në respektimin e hierarkisë vlerave intelektuale, vlerave shoqënore, të përfaqësive të komuniteteve, të cilat sot kanë përfunduar. Nuk respektohet asgjë më dhe kanë vendosur popullin në ikje. Sa më shumë përplasen, çdo përplasje shoqënohet me një refleksion. Dhe ka një shkputje totale midis menaxherëve të politikës së Tiranës dhe realitetit në Shqipërinë tjetër, le ta quajmë kështu, të cilën ato nuk duan të kuptojnë.
ka një klasë politike totalisht inkompetente në përsa i përket le të themi aftësive për të gjykuar, për të ndërtuar strategji, shpeshherë edhe nuk dojnë të ndërtojnë strategji. Janë kret aftë për ndërtuar taktika lëvizje shahut, por për të ndërtuar strategjitë politikave të brëndshme, transformuese, të leximit të realitetit ton të brëndshëm, ose për të ndërtuar një politik të jashme afatgjat, të orientuar, ashtu si kur se ka qenë thirja pare studentëve dhjetorit, por edhe para studentëve dhjetorit, desidenca mirë fillë, Shqipëria me ftyrë nga përëndimi, dhe më thënë, ato kanë qenë të paftë të kryojnë. Edhe këtu bëhet fjalë për klasën politike në blok, që vazhdojnë të akumandoj dhe ta rotulloj në i farë mënyre krizën herë në njën kra, herë në krajnë tjetër, për të komanduar. Janë të njëtët njërës që komandojnë faktikisht jetën politike, por fatë keq edhe fatin e një shoqënie të tanë, edhe fatin e Shqipërisë në këtë pozicion që është. Këtë që thoni jo, këtë që dini jo, në kam përshtypjen që e kam marrë vesh edhe gjithë partnerët në kombëtar dhe ata ka një lloj vëmendje këtu, edhe duan të iniciojnë ca reforma. Ju përmend reformën drejtësi që është e gjitha iniciuar dhe sponsorizuar nga të huajt. Ti jemi në pret këtë lloj si thua kontributi dhe këtë lloj protagonizmi të huajve, ndonjëherë që duket edhe si invadencë, po Unë personalisht e mirë presë, sepse po mos ishin ata... Në fakt, ashtë vetëmja shpresë që ka publiku shqiptarë, tek ndërhyrja e aleatëve tanë strategjikë, dhe më thonë, në korrigjimin e sistemit, duke filluar nga sistemi drejtësisë. Në fakt, është ndërhyrë, por për fatë të keqë dhe unë këtu shofë në fakt një devijim nga ana e menagjerëve të majorancës socialiste, të devijimit të akteve themelore kushtetuese dhe i të krijimit të një drejtësie e cila është në një farë mënyrë, si pas këndvështrimit tim, e kontroluar nga partia socialiste. Në kuptimin e një numëri paragrafër të vendosur në kuadrin legislativ, të cilat pengojnë, si pas këndë vështrimit tim, atë e qëfar Shqipëria viteve 30 e ka bërë. Dhe më thonë, plotësimin e kuadrit të pushtetit të tret me të diplomuarit nga universitetet përëndimore, të cilët nuk kanë asë një loj lidhje me të shkuamen edhe me qeverisjen e sistemi drejtsis nga partit politike në periullën para rëndëse për mes KLD-ve një mas një. Në të mosbesimi juaj, dyshimi juaj, lidhë me reformën, përfshinë dhe strukturat tjela si SPAK-u, Byra e Kombëtare e Hetimit, edhe të këtosës ke besim? Nuk mund të kaloj deri në këto për masa, dhe më thonë, sepse nuk kam informacione nevojshëm për ta thonë këtë gjë, por unë duhet them këtë, dhe më thonë, që nga dalësia procesit reformës, dhe më thonë, në rekrutimin e kuadrit, në ngritjen dhe plotësimin e kuadër të gjykatave, ose nga dalësia e cila u vërejt gjatë gjithësaj periudhe në ringritjen e gjykatës kushtetuese, që ka qenë një prej hapave dhe një prej propozime që unë e kam bërë në parlament për të korrigjuar disa mangësi ligjore për ta pajisur vendin me gjykatë kushtetuese, sepse ne kaluam nga një krizë në një krizë tjetër edhe nuk kishim arbitrin që të regonte shqiptarve dhe klasës politike se cila ashtë e drejta dhe si ledzohet kushtetuta. Të gjitha këto janë penguar, në fakt. Është penguar, një farë mënyrë e shohim këte edhe nga niveli intelektual dhe profesional i dy organeve të qeverisjes së drejtësisë. E kam parasysh këtu edhe KLD-n edhe KLP-n. Dhe më thënë, ashtu edhe nëra se si u plëtsua, le themi, edhe gjukata lartë, edhe kryesisht gjukata kushtetuse, e nevojshme një kualitet kret tjetër i gjukatsve të shkëputur nga pararëndje. Jo vetëm pararëndja e, le themi, e këtyre 30 viteve të tranzicionit, por e kam parasysh edhe ndërlidhjet me kohën e para viteve 1990, e domosdoshme. E domosdoshme për t'i dhënë një kuptim edhe një mision krejtësisht të ri, le themi
këtij pushteti kaq të rëndësishëm. Normalisht të huajt kanë filluar me drejtësinë dhe është ajo me cilën qytetari shqiptar ndeshet për ditë. Domethënë edhe ne ndeshemi me një drejtësi që ende privilegjon të fortin. Të paprekshmin politikisht, financiarisht, edhe për arsye të treta. Dhe ne qytetarët e tjerë, qytetarët e zakonshëm që paguajmë taksat rregullisht, shtetit shqiptar, ne nuk arrim dot të marrim të drejtën, sepse nëse ballafaqohesh me një person me pushtet në sistemin e drejtësisë përmes 1000 lidhjeve, edhe për arsye të pozicioneve që kanë pasur në drejtimin e shtetit, gjykatësit para tyre të zezën e tyre e bëjnë të bardhë. Dhe kjo ndodh rëndom. Vetëm se duke qenë se kjo reformë apo ndoshta edhe reforma të tjera po iniciohen nga të huajt nga partnerët ndërkombëtar, kryesisht amerikanët, edhe nëse këto reforma të tilla dështojnë ose dështojnë pjesërisht, shoqëria do krijojë vetvetë një lloj komponente, le të themi, animoziteti dhe armiqësore me partnerët ndërkombëtar, sepse ata konsiderohen si autorët e këtyre reformave që kanë dështuar, në mos plotësisht pjesërisht. Edhe... Besoj kjo nxitet. Kjo mund të nxitet, po partnerët ndërkombëtar nuk mund të ndërhyjnë, kanë dhënë gjithë asistencën e tyre, kanë nxitur klasën politike që të marrin reformat, kërkojnë thëdhimin e këtyre reformave dhe përshpitimin e këtyre reformave, jo vetëm në fushën e drejtësisë, por edhe para së gjithash në imponimin e shtetit të së drejtës dhe në kontrollin e territorit, gjë që qeveria ende nuk e bën. Domethënë dallimi midis Ministrisë së Brendshme të Shqipërisë dhe ministrive të brendshme të vendeve rreth e qark nesh, për sa i përket seriozitetit karsh i partnerëve ndërkombëtar, është se ne jemi një vend i cili nuk e kontrollojmë dot territorin në të gjithë cepat e vet. Nuk kontrollojmë dot as edhe burgjet tona. Kështu që fëmijët tan kur shkojnë pranë ambasadave të huaja për të pajisur me vizë, domethënë konsiderohen të gjithësoj, janë shtetas të një shteti jo serioz, në të cilin janë të gjithë të dyshuar, se mund të jenë pjesë e dikujt, domethënë. Dhe ky është dëmi më i madh që i ka bërë klasa politike, barizitëri, fëmijëve tan, qytetarëve të këtij vendi, sepse nuk e kanë pajisur me një shtet serioz për 30 vite. Ama në anën tjetër, ato për veti, për fëmijët e tyre, kanë krijuar të gjitha lehtësirat e tyre për të shkolluar ku të duan, për të strehuar ku të duan në rezidencat e tyre jashtë. Ndërkohë që fëmijët tan enden në kërkim të një arsimi cilësor, në kërkim të një jete më të mirë, të cilën do të preferonin ta bënin në vendin e tyre, por ky vend i nxjerr bitë e vet jashtë. Sot më shumë se kurrë. Edhe ky është një prej dëmeve që historia do të nënshkrojë të gjithë ato që sot nuk ndalen për të menduar më shumë për qytetarët e këtij vendi. Edhe për të bërë hapa mrapa, për të hapur rrugën për një drejtim të ri të Shqipërisë, shumë më cilësor, më adetar dhe në një farë mënyrë në shërbim të qytetarëve. Vetëm se kjo është ajo që nuk po ndodh, Romeo. Ka shumë njerëz që e presin. I këta njerëz të hapin rrugën, krijojnë një shans për disa të tjerë, për gjenerata të reja. Dhe ne kemi një klasë politike e cila dallon nga klasa politike të vendeve të tjera, qoftë edhe klasa politike të vendeve fëmijë, dallon pikërisht nga ky fakt që kudo kanë ikur ata që kanë iniciuar zhvillime në opton kur ndruan regjimet, kudo kanë ikur, në mos kam dhëgur kanë ikur vetë, vetëm këtu vazhdojnë, janë akoma dhe këmbgulën akoma, duan të diktojnë zhvillime, edhe krica që po ndodh sot në Partinë Demokratike ka përshtypjen që ka dhe këtë si karakteristikë, ose është kondicionuar edhe nga ky fakt. Ka njerëz që nuk duan të ikin, mbeten aty.
sepse nuk janë kryer reformat e nevojshme, si kurse unë ja thash, domethënë, në reforma partive politike, reforma kushtetuese nuk ka ndodhur, shteti vazhdon të jetë, si kurse thash që në hyrje të këtij emisioni, një republik parlamentare fragmentarizuar nën kontrollin e një parlamenti nga partitë politike jo demokratike. Ju keni qenë dhe brënda, ka njerëz që thonë, jo, nga brënda nuk mund bëhet gjë, po duhet bërë nga jashtë. Ka mundësi nga brënda, ka hapësirë për të vepruar, për ta korrektuar sistemin, nuk them për ta përmbysur, për ta korrektuar. Është mjaft e vështirë. Është mjaft e vështirë, domethënë un kam pas një periudhë të shkurtër prej një viti e gjysëm, një përvojë shumë të mirë me qytetarët e qytetit tim, edhe të qarkut tim. Por as pak pozitive për sa i përket mundësive për me lanë kontributin tim në parlamentin e Shqipërisë për shkak të obstruksionizmit në përgjithësi të gjitha palëve edhe për shkak të prishjes rregullave të lojës demokratike brenda parlamentit. Megjithatë, unë e kam përdorë maksimalisht fjalën, pra atë fjalë që ne po e diskutojmë këtu për të gjitha çështjet më të nxehta me të cilat është përballuar Partia Demokratike gjatë periudhës që unë kam qenë pjesë e parlamentit, kam qenë pjesë e grupit parlamentar, kam qenë edhe jashtë parlamentit. Domethënë unë jam përpjekur që ta përdori maksimalisht në dobi të qytetarëve, në dobi të asaj që unë e konsideroj edhe që e di, aq sa e di. Domethënë arsye e shëndosht. Por edhe për korrigjimin e sistemit, edhe për qëndrimin ndaj parlamentit, edhe karshi qëndrimit ndaj ndërkombëtarëve, e para së gjithash në respektimin e rigoros të aleancës me aleatin ton strategjik, që është jetësore dhe është trashëgimi që na kanë dhënë të parët. E kur thëmë të parët, nën kuptoj para së gjithash disidencën që u pushkatua nga regjimi komunistë. Kështu që qëndrimit saktuar kam bajtur edhe për sa i përket qëndrimit ndaj le të themi ndaj qeverisjes, korrigjimit të sistemit administrativ, korrigjimit të ligjit mbi ndarjen administrative të Shqipërisë, ligjit mbi policinë e shtetit, edhe qëndrimit të tjera, domthonë të cilat unë i kam komunikuar në parlament, i kam komunikuar në grupin parlamentar, ndoshta gjëja që unë kam kërkuar më shumëtit është krijimi një grupi parlamentar në zgjedhjet e vitit 2021, një grupi editar, i cili do duhet të binte para se gjithash elektoratin gri të Shqipërisë. Atë pjesë që mendon edhe ti mund t'i thuash çfarë do rrene, po ai nuk bindet nga asnjë lloj, le të themi, demagogjiet, asnjë lloj teze, asnjë lloj sofizmi, ai pret të drejtohet edhe të arsytohet edhe të bashkunoj me liderat të cilët janë ose përfaqësi e cila është përfaqësi elitare, përfaqësi e cila bind dhe mund ta drejtojë realisht të vendin edhe të djathtën shqiptare drejt një transformimit. Kanë qenë të paft, faktikisht, për të ndërtuar edhe draftet minimale mbi reformimin e sistemit të cilin unë e thash që në hyrje. As këtë nuk e kanë bërë. Të djata shqiptare, po ndodhen disa gjera, është një situatë e trazuar. Unë rri shumë online edhe shofë që aty ka një loj vibrimi të bote djathë shqiptare, të këto që votojnë djathës, demokratët, bereshjanët, bashistët. Edhe kam vërej që është një pjesë e partisë demokratike, nuk e di nëse ju kene mundësi tjeni kontakt me të pjesë, e cila është e hutur nga kjo që pëndodhë, edhe pak e zëmëruar, mi po nuk arrin të artikuloj të zëmërime, të imponoj pjesës tjetë me antë të këti zëmërimi. Pra është një pjesë e pa përfajsuar. Edhe mua më duket që është pjesa më mirë brenda Partisë Demokratike. Është pjesa më e madhe. Më e madhe? Po, unë mendoj që është pjesa më e madhe. Në qoftë se fillimisht ka pasur një ndarje përgjysëm, ose një ndarje, le të themi, të caktuar,
Unë jam kontakt përditshëm faktikisht me të njëjtët njerëz të cilët unë kam përfaqësuar në parlamentin e Shqipërisë. Domethënë, nuk I kam shkputur kontaktet nga baza. Jam çdo javë në Shkodër, çdo fundjavë në Shkodër, kështu që domethënë jam në kontakt përditshëm, ashtu sikur se edhe me drejtuesit e Partisë Demokratike në Shkodër, domethënë. Pavarësisht nga qëndrimi që kanë mbajtur, pavarësisht nga qëndrimi që kanë mbajtur, qoftë me njërin krah, qoftë me krahin tjetër, dhe mendoj që pjesa më e madhe e tyre janë për daljen me një kandidat. Unë deri para dy ditësh edhe në media I kam bërë thirrje për rastin e Shkodrës që e djathta do duhet dalin me një kandidat. Dhe kjo nuk ka qenë thjesht vetëm thirrja ime, por ka qenë thirrja e njerëzve të arsyeshëm, qoftë edhe e punëtorisë, qoftë edhe e qytetarit më të thjeshtë të Shkodrës, të cilët më kanë kërkuar të lutem bën diçka. Edhe thuaj aty në zotnive që Partia Demokratike në Shkodër do duhet të dalin me një kandidat vetëm. Për shkak se kjo kërkesë është bërë nga njerëz të tjerë, unë gjithmonë flas u referoj në rrjetet sociale. Ka shumë njerëz që kanë dashur që kjo gjë të ndodhte. Mirë, por pse nuk ju vu veshi kësaj thirrje? Këtë shpjegon ajo që I thamë që në kryen, domethënë sepse praktikisht është një ndarje mjaft e thellë midis palëve, bëhet fjalë për interesa të rëndësishme individuale të palëve, të cilët sipas këndvështrimit tim, secili ka arsye të veta. Unë I kuptoj arsye të dyja palëve. Kam mbajtur në këtë konflikt qëndrimin që ka qenë për mua më I arsyeshëm, jo thjesht një intermedia se duhet majtur për qenë I distancuar nga palët, por ka qenë qëndrimi që pjesa më e madhe e shoqënisë, cilës unë I përkas, e kam mbajtur edhe ka kërkuar, domethënë. Ka njerëz të pakënaqshëm aty? Nga? Në të djathtën, ka njerëz të pakënaqshëm nga qëndrimet e tua? Nuk e di, domethënë edhe mase janë nuk kanë komunikuar, unë kam, me të thënë drejtën, kam ndaj me të gjitha palët. Kam ndaj me gjitha palët, kam komunikuar me gjitha palët, i kam komunikuar qëndrimin tim të gjitha palëve, por mas shumë tim kanë kërku mi I bëj thirrje palëve që të t'i lanë nga tresat pas datës 6 mars, dhe në Shkodër të nxjerrin të binë dakord me zgjell një kandidat. Dhe unë I kam propozu jo emën, po I kam propozu si model për Shkodrën, modelin që zgjodhi LDK-ja për Prishtinën. Dhe më thamë një super intelektual, profesionist, një arkitekt shumë të mirë në drejtimin e Shkodrës, e cila ka nevoj për korrigjim sistemik, dhe më thamë të situatës së rendit publik, ju do thoni që bashkia nuk merret me rendin publik, po kryetari bashkisë është lider komunitar dhe influencon që qeveria pa përgjeshme të bëhet ma përgjeshme në respektimin e rule of law në hapsinën komunitare, që është aja e lejimit dhe kërimit konditave për investime në një krahin e cila është këthy në një gjep të varfnis në Shqipni, një vend nga I cili qytetarët ikun për shkak të mungesës e rendit publik, për shkak të prishjes së hierarkisë vlerave, në aspektin profesional, dhe në aspektin e përgjithshmërisë ndaj komunitetit. Domethënë janë prish rregullat me të cilat ai qytet është qeverisë. Domethënë parësia, jo parësia thjesht pasionore, momentale, por parësia për shkak të pozicionit, fjales, kuvenit në një shoqni e cila don me ecë për para. Amësu me ecë në rrugë paqësore, amësu mas me ecë si mas linjave të njerëzve të cilët janë të lunshëm, por ashtë mësu me ecë si mas arsyes e cila promovon vlerat qytetare, vlerat e komunitetet për base të qytetit edhe të krahines në përgjithsi, edhe e kanë pas shëndru Shkodrën në kryqytetin e Shqipnisë ideale, në sensin e promovimit kulturës, artit, sportit, midis gjitha të ekonomisë.
ekonomisë që ka qenë baza, në një pozicion aq të privilegjuar prej natyrës që I ka lënë Shkodrës dhe krahinës. Në datë 6 mars do jetë një ditë interesante edhe për Shkodrën, edhe për Partinë Demokratike. Megjithatë, me këtë që thash unë hapet një bisedë tjetër, por ne jemi në fund bisedës, edhe unë do doja ta mbyllim këtu edhe ndoshta mund të vini një herë tjetër për të fol. Mbas datës 6 mars, pasi të shohim çfarë do ndodhi, jo vetëm në Shkodër, por edhe në Shqipëri. Edhe unë jam interesuar më shumë mbi atë që do ndodhi në Partinë Demokratike, sepse nuk shoh dot një finale optimiste. Është mangur nga korrigjimi në kohën e duhur, edhe situata ka precipituar. Kjo nuk do thotë që nuk ka zgjidhje. Po përderisa nuk respektohen rregullat e demokratike brenda partisë, që nuk kupton që kushdo që hum do duhet largohet. Kushdo që ka një problem do duhet hapin rrugën. Por në fakt, për fat keq, në vend që mu kriju një sistem I karrierës që zëvendëson elitat brenda partive politike, ne ende jemi në sistemin e komandave. E duke qenë situata kësaj është shumë e vështirë me pas korrigjime dhe është shumë e vështirë për me pas zëvendësues të cilëve nuk I kanë lënë hapësinë më zhvillu, duke nxjerrë prej shumë kohësh intelektualet prej partive politike. Më vjen mirë që u pata këtu, juve në studio një zë I arsyeshme këtë kohë, jo fort të arsyeshme, edhe shpresoj që të takohemi përsëri mbas datës 6 mars. Faleminderit. Shikonisi. Gjithashtu. Mirëdhënë, kjo është biseda që unë pata me profesor Romeo Gurakuqin. Biseda tjetër do të jetë me një aktore. Nuk është vetëm aktore, është kryesisht aktore, por është një personazh I jetës publike, pak kontroverse, thotë gjëra her pas here, quhet Emma Andrea. Do të flasim pak për atë që ndodh në botën televizive, sidomos për reality shows. Janë këto programet Big Brother, Përputhen, apo janë gjëra të tjera të kësaj natyre, me cilat ajo duket që është I ke zemëruar, me njëherë pas ndërprerjes publicitare.